Përshëndetje të nderuar shikues, po ndiqni magazinën informative 21 Live News. Kryeministri i Kosovës Isa Mustafa dhe ZVND-s kryeministri i parë Hashim Thaçi kanë mbajtur një konferencë jashtëzakonshme pas përshkallëzimit të situatës në Prishtinë. Mustafa e Thaçi dënuan dhunën e përdorur nga ana e protestuesve. Ata thanë se e respektojnë të drejtën e protestës paqësore, por jo dhe dhunën ndaj institucioneve të vendit, ndaj pronës publike e private. Drejtuesit e qeverisë së vendit kanë shpreh vullnetin e plotë që të bashkëpunojnë me të gjitha subjektet politike dhe shoqërinë civile për të adresuar të gjitha kërkesat e qytetarëve në rrugë ligjore dhe kushtetuese. Të ndjekim raportin. Protesta e sotme e motivuar politikisht i ka bërë dëm jashtëzakonisht shtetit tonë të ri. Qeveria dënon instrumentalizimin e protestuesve dhe përdorimin e nxënësve në protest për qëllime politike nga ana e organizatorëve. Qeveria bën thirrje për ndërprerjen e akteve të dhunës ndaj institucioneve, ndaj pronës publike, ndaj policisë Kosovës, ndaj qytetarëve dhe ndaj pronave të tyre. Qeveria e Republikës Kosovës e respekton plotësisht të drejtën e protestës si një mjet për të shprehur shqetësimet dhe pretendimet qytetare. Por pashtu, Qeveria e Republikës Kosovës vlerëson se protesta nuk duhet përdoret për të përmbushur ambicjet për pushtet, me qenë se pushteti fitohet vetëm me votën e lirë të qytetarëve të Kosovës, e jo me dhunë dhe përmes rrugës. I falenderojmë policët për sjelljet e përmbajtur dhe mbrojtjet e pronës dhe jetrave të qytetarëve. Sot, ata kanë vepruar me shumë sakrificë. Këto janë gjestet e papranueshme në çfarëdo proteste. Ky është një tentim për marrjen e pushtetit me dhunë. Pushteti fitohet me votën e lirë qytetare e jo me aktet e dhunës politike. Në këtë shtet, vetëm vota e përcakton qeverinë, vota e lirë. Vetëm parlamenti është përfaqësues legjitim i popullit të qeveria që del nga zgjedhjet dhe parlamenti. Shantazhimet dhe ultimatumet e rrugës nuk do të kenë sukses. Unë mendoj se këto pamje më së paku i konvenojnë Prishtinës, i konvenojnë Kosovës, më së paku i konvenojnë dialogut që dje u zhvilluar në kuvendin e Republikës Kosovës për parandalimin e migrimit njerëzve, sepse në qofë se qytetarët tanë shofin këso pamje, dhe në qofë se investorët e jashtëm i shofin këto pamje në Prishtinë dhe në Kosovë, atër është vështirë që dikush të presë, se dikush do të vjenë do të investojë në Kosovë dhe ne do të kemi stabilitet politik dhe stabilitet ekonomik në Kosovë. Prandaj, këto është një sjellje me dy kute, e atyre që shtire në kuvendin e Kosovës e të interesuar për qytetarin, dhe një sjellje tjetër se të interesuar të marrin pushtetin me dhunë, dhe nuk ju intereson fare qytetari, as ky që po ikë nga Kosova, as ai që ka votuar, sepse gjitha këto subjekte politike i kanë pranuar zgjedhjet. Në anën tjetër duhet të flas shumë hapur. Janë po të njëjta personazhe që sot ushtruan dhunë që kanë qenë edhe kundër marrëveshjes së arritur në Rambuje. Kur ndodhi në shkrim marrëveshjes mes përfaqësuesve të Kosovës dhe Bashkisë Ndërkombëtare dhe ndodhen bombardimet e erdhi liria Kosovës. Janë po të njëjtit që kanë protestuar dhe demonstruar gjatë procesit të Vjenës duke u thirrur në atë se nuk duhet ndodhë dialog me Bashkësinë Ndërkombëtare dhe ai proces i Vjenës e solli pavarësinë e Kosovës. Por për fat keq në atë kohë u vra njerëz në sloganet kundër dialogut, kundër bashkëpunimit me Bashkësinë Ndërkombëtare se po rrezikohet vendi. Ne nuk kemi tjetër mirë dhe partner për dialoguar për pas shëbrave dhe bashkimit e Evropian e NATO-s. Ndërsa, për sëri, ngritën që është që nuk përkojnë fare me realitetin. Nuk përkojnë fare me realitetin politikë dhe qytetarë. Shtu që kjo është dëmi më i madh që mund të bëhet Kosovës për momentin. Me dhunë, sot thirrjet në protest, mas pakti kanë qenë për Jablanoviqit, kanë qenë thirje për rëzuarin e qeverisë. Thirje cilat i kemi ndërgjuar gjithë ne,
edhe cilat janë shumë të qarta. Kush ka drejt që të veproj në mënyrë të tillë në rrugë? Kush ka drejt të acenoj kushtetutën edhe të acenoj randin kushtetus mbi baza emocionale ose mbi baza tjera cilat nuk kanë të bëjnë me sigurinë tonë, cilat nuk kanë të bëjnë me ardhëmërinë tonë. Pra ndë ju në asesi nuk e konsideroj që Jablonovici tani është shkaku, as shkasi, konsideroj që është vetëm një pretekst për të bërë veprime tila. Qështje tjera mbetën, qështje procedurale, qështje ligjore, nga cilat zdo t'ikë dhe s'mund t'ikë askush, por ne vendin duhet të arruajmë, këj vend është ju, këto sheshe e në tonat, kjo pasuri është e jona. Në këtë sheshe janë investuar s'paku një 8 milionë euro, është punuar me kujdesin dhe me përkushtimin më të madhë, edhe nuk ka drejt, as kryetari komunës, as adhurusit e ti, as partijet e ti, as partijet e tjera, me aqë papërgjësi të shkatrojnë këte që ne kemi ndërtuar qoftë si vlerë fizike, qoftë si vlerë shtetërore, qoftë si vlerë sociale. Sepse kjo është vlerë e cila është kryuar në bazë tatimeve që kanë paguar qytetarët tanë dhe në bazë djersës e qytetarëve tanë. Këto para që ne kemi investuar këtu në Kosovë, edhe në këtë ndërtesë qeverisë, edhe në sheshe, edhe në prona private, nuk janë para që kanë ardhë nga qilë, janë para cilat i kanë siguruar qytetarët me djersën e tyre, pra ndes kush ka nuk ka drejt që cilët në formë tjilë ndaj vlerave dhe ndaj pasurisë publike dhe pasurisë private. Falënderit. Pas protestës së sotme, Policia e Kosovës bashkë me Prokurorinë e Kosovës ka mbajtë konferencë të jashtëzakonshme për media. Drejtori i Policisë së Kosovës Shpend Magjuni bashkë me Kryeprokurorin e Shtetit Syl Hoxha kanë thënë se protesta e sotme ka eskaluar në dhunë pasi që protestuesit nuk i janë përmbajtur qetësisë duke cënuar rendin dhe sigurinë publike. Sipas tyre në këtë protestë janë të lënduar 56 policë rënd dhe lehtë. Njëri nga policët është i lënduar rënd në kokë kurse një tjetër në dorë. Të tjerët kanë marrë lëndime të shumta në trup, ka thënë Magjuni. Në policia në shoqëruar mbi 100 persona, ka thënë ai, duke shtuar se policia ka reaguar në bazë të mandatit të saj ligjor për ruajtjen e sigurisë dhe rendit publik. Për shkallëzim kë, i cili ka rezultuar edhe me policë të lënduar, protestues të lënduar, dëme të konsiderueshme të shkaktuar në sheshe të caktuara, ashtu siç kanë lëvizur protestues, duke mos zgjedhur mjete. Ju mund të shihni këtu, ne kemi ekspozuar disa nga mjetet të cilat protestuesit i kanë përdorur kundër policisë së Kosovës. Këto janë vetëm disa nga ato mjete, sepse janë përdorur gjëra të ndryshme, të ngurta, të forta, duke mos përjashtuar edhe përdorimin e koktejl Molotovit si një mjet mjaft të rrezikshëm për jetën dhe sigurinë edhe të policëve, por edhe të qytetarëve. Në kuadër të këtyre veprimeve të dhunshme gjatë protestës, fatkeqësisht janë lënduar 56 zyrtar policor, ku 2 nga zyrtar policor kanë pasur lëndime serioze trupore, të cilët janë duke u trajtuar në qendrën klinike universitare. Njëri nga zyrtar policor ka lëndime serioze në kokë, ndërsa tjetri ka lëndime poshtu serioze në dorë, ku janë shkaktuar edhe fraktura. Ndërsa zyrtarë tjerë fatmirësisht janë me lëndime më të lehta, kryesisht ndrydhje dhe shpurje të ekstremiteteve, si pasoj e hudhjes së gjysandeve, mjeteve të forta pranë në drejtim. Në kuadër të gjitha informacionet dhe provat të siguruara gjërme tani, prokurori i shtetit të gjithë personet të ndaluar, i kanë ndaluar mbi bazën e dyshimit se kanë kryer veprat penale si që janë pjesëmarrja në turmë që kryen veprën penale dhe huliganizëm nga neni 412 i Kodit Penal të Republikës Kosovës. Sulm ndaj personit zyrtar gjatë kryes së detyrës zyrtare nga neni 410 të Kodit Penal dhe asgjësim apo dëmtim i pasurisë nga neni 333 të Kodit Penal të Republikës Kosovës. Numri i përgjithshëm i ndaluarve deri në orën 17 me vendim prokurorit të shtetit janë 31 persona. Prokurori i shtetit lidhur me protestën e ditës së shtunë, datë 24 janar 2015, ju njofton se ka ndaluar dhe ka bërë kërkesë
për caktimin e masës e prapurgimit në gjykat ndaj 9 personave me dyshimin se kanë kryer veprën penale pjesëmarrje në turm që kryen veprë penale dhe huliganizëm nga neni 412 i Kodit Penal të Republikës Kosovës. Lidhur me kërkesën e prokurorit të shtetit për masën e prapurgimit për 7 persona. Gjyqtari i procedurës paraprake pranë gjykatës familjore në Prishtinë ka caktuar masën e prapurgimit për secilin nga 7 personat nga 30 ditë prapurgim, ndërsa për 2 persona të tjerë nesër pritet të mbahet seancë ndëgjimore. Po, janë përdorë edhe plumat e gomës nga ona policisë Kosovës në mënyrë të kontroluar. Të gjitha mjetet që janë përdorë nga ona protestuesve, ato konsiderohen edhe mjete cilat kanë mund të shkaktojnë lëndime serioze ndaj pjesëtarëve të policisë Kosovës, duke mos përjashtuar edhe vdekjen e tyre. Ju lutem, shikoni, kubzat masive të betonit që përshojnë me kilogram, po që se godasin kushdo që ajtë jetë, kjo mund tjetë me pasoja vdekje pruse. Sot, policët e Kosovës janë gjindur për bol një dhune ekstreme, për bol një dhune të rrezikshme, që kjo dhunë ka mund të shkaktoj vërtet pasoja të pariparueshme brenda secilit pjesëtar të policisë Kosovës që ka qenë në kryerje të obligimit kushtetues. Presidentja e Kosovës Atifete Jahjaga protestën e sot me e ka cilësuar si një zhvillim që e ka zhytur vendin në kaos, ndërsa ka bërthirje për reflektim. Skenat kaotike dhe të dhunshme në rrugët e Prishtinës janë plotësisht të papranueshme. Bëj thirrje për qetësi dhe rivendosje të rendit në rrugët dhe sheshet e kryeqytetit, si dhe për reflektim. Udhëhecit politik të gjitha partive në vend, përfshir pozitën dhe opozitën, të rinisin dialogun për gjetjen e një gjuhe të përbashkët për zgjidhjen e çështjeve të hapura, duke ndërprer këtë cikël të dhunës në rrugë. Kërkoi gjithashtu nga liderët politik të vendit, nga i gjithë spektri politik, të distancohen nga aktet e dhunës që po e dëmtojnë rënd shtetin tonë të ri. Zgjedhjet institucionale dhe gjuha e dialogut janë mënyra më e mirë për të tejkaluar situatat e krijuara dhe duhet të veprojmë bashkërisht në parandalim të çfarëdo eskalimi të mëtutjeshëm të gjendjes, ka thënë presidentja. Pas eskalimit të dhunës gjatë protestës ka reaguar edhe ambasada amerikane. Ambasadori amerikane Tracy Ann Jacobson ka thënë se shkatrimi i pronës është akt kriminal. Ajo ka theksuar se e drejta për të protestuar qetë është demokratike, por shkatrimi i pronës private dhe asaj publike është akt kriminal i papranueshëm. Se që ka ndodhi në protestën e sotme dhe se si e sheh lëvizjeve të vendosje dhunën e shfaqur, e ndjekim deklaratën e nënkryetarës Aida Dërguti. Pra, qeveria paralajmëroi në një farë forme intervenimin e sotëm, duke filluar me paralajmërimin se policia tashmë ka një plan operativ që ngjante shumë situatën e protestës edhe të shkurtit ku vran Mon Balaj dhe Arben Gjeladini. Pra, edhe atër ka qenë njëti paralajmërim se policia tashmë ka plan operativ. Pozicionimi i qeverisë karshi protestuesve, dhe më thonë, ishte në mbrojtje të gjamave të qeverisë dhe në mbrojtje të Jablanovicit, karshi kërkesave të qytetarve për në mbrojtje të Trepqës dhe për shkarkimin e Jablanovicit. Intervenimi ndodhi në momentin kur protestuesit të qetë kërkonin që të hiqeshin barierat të cilat ishin vendosur nga policia dhe të lirohej sheshi për protestuesit të cilin proteste kishin paralajmëruar qysh më herët. Pas intervenimit, masa e protestuese u shka përderdh gjithandej në për rrugica dhe gjitha zhvillime tjera natyrisht që rezistenca e protestuese ishte e pandalshme në grupe të vogla gjithandej rrugicave anësore sheshit të Prishtinës. Si e komentonit që qeveria ju ka akuzuar për tentimin e marrjes së qeverisë, domethënë pushtetit? Absolutisht nuk mirë qeveria ashtu, edhe ne nuk kemi kërku dorëheqjen e kryeministit, ne kemi kërkuar shkarkimin e Jablanovicit. Dhe kjo është një gënjeshtër e radhës, sepse ata kanë pikrisht frikën se mos po amer dikush pushtetin, dhe ata u panë qarë që u përcaktuan që të mbrojnë ndërtesën, gjamat e ndërtesës ku ata rinë dhe të mbrojnë Jablanovicin i cili u a garanton qëndrimin në qeveri. Shpenda Meti ka reaguar pas deklaratës së kryeministrit Isa Mustafa në konferencën e jashtëzakonshme dhe atë e ka cilësuar si kërcënim për të dhe për qytetarët e Kosovës. Ai thotë se Mustafës i ka dalë në ndihmë dhe zëvendës kryeministri Thaçi.
Në një postim në Facebook, ai ka shkruar se Mustafa e paska thirë kryeministrin e punëve të jashtme me ndimu në konferencë për me kërcënu edhe më shumë qytetar. Si pas tyre, me dhunë e paska më shpëtu pushtetin që natyrisht është halli më i madhi i tyre. Mustafa nuk mujti pa më përmend duke treguar se i ka shpenzuar 8 milion në shesh dhe se unë po tentojsha me ja prish. Më mirë është me fol për keq përdorimet milionshe në shesh, më mirë është me fol për Jablanovicin, më mirë është me fol për migrimin e jo për paranojën e ruajtjes së pushtetit. Duke i parë rrahjet e qytetarëve, jam dëmëruar me masat që Mustafa i merr, duke menduar se qytetarët po dojnë me ja marr karrikën, ka shkruar Ahmeti. E për të pritur fluksin e personave të lënduar gjatë protestës së sotme, Qendra Klinike Universitare e Kosovës ka mobilizuar shtabin e emergjencës. Në qendrën emergjente të QKUK-s janë paraqitur 73 persona të lënduar gjatë protestës, prej tyre 44 polecë dhe 29 protestues. Ndjekim deklaratën e mjekut kujdestar të emergjencës Basri Lenjani. Në qendrën emergjente të qendrës klinike universitare të Kosovës, dhjetra të lënduar kërkuan ndihmën mjekësore pas zhvillimeve në protest. Gjendja e tyre është jashtë rrezikut për jetë, pohojnë mjekët. Deri në këtë moment kanë kërkuar 73 lënduar, qytetarë të Republikës Kosovës. Të gjithë të lënduarve është ofruar ndihmë emergjente mjekësore nga shërbimet emergjente, dhe asnjëri prej tyre nuk paraqet ndonjë rrezik jete. Përkundërsaj, shërbimet emergjente kanë treguar gatishmërinë për ofrimin e kujdesit emergjent mjekësor. Me rëndësi është që ne jeta e të lëndurve, ndërsa sa i përket përcaktime tjera, klinika emergjente si çdo herë ka treguar nivelin e gatishmërisë së ofrimit kujdesit emergjent mjekësor. Qendra emergjente konfirmoi edhe një rast të lëndimeve me plumba gome. Nga të dhënat e klinikës emergjente, kemi detektuar një pacient me inicialet FK, i cili me vete sjell një materje në fond sfere, që unë mendoj që mbetë nga organet gjetëse, dhe më thonë të detektojnë mënyrën se ku është gjetë dhe si është sjell, dhe të paktën nga klinika emergjente ne jemi të thirrur të ofrojmë kujdes emergjent mjekësor për gjithë qytetarët e Republikës Kosovës. Në qendrën emergjente të qendrës klinike universitare të Kosovës, tanë se janë zgjeruar kapacitetet për t'i trajtuar të gjitha rastet që vinë në emergjencë. Nuk kemi mungesa as të barnave, as të materialit shprenzus, spaku për gjithë këtë gamën e lëndimeve që është paraqitë, dhe natyrisht që kemi shtu gatishmërinë, është në funksion edhe depa e qendrore, dhe të gjitha shërbimet tjera dhe të kirurgjisë janë të gatshme që me përballojnë çdo situatë të mundshme. Ndihmë mjekësore në qendrën emergjente kërkuan jo vetëm të rinj e të reja, por edhe pleq e fëmijë. Ju kërkoj falje për shkak se materialin që ndoqët ishte kronike plot për fluksin e pacientve apo të plagosurve gjatë protestës që u paraqitën në emergjencë, ndërkaq jo deklaratë siç e paralajmërova. Flasim tani për rrjedhën e protestës sot në Prishtinë. Qytetarë të shumtë nga të gjitha qendrat e Kosovës janë përgjigjur sot protestës së opozitës me nënkryer lëvizjen vetëvendosje, AK-n dhe Nismën për të kërkuar shkarkimin e ministrit për kthim dhe komunitete Aleksandër Jablanovic dhe për ruajtjen e Trepçës si aset shtetror. Pak minuta pasi nisi protesta, ajo edhe eskaloi në protestuesit hodhën mjete të forta në drejtim të policisë dhe forcat e rendit nisën të shpërndajnë protestuesit. Gjatë protestës u arrestuan shumë protestues e në mesin e tyre edhe kryetari Prishtinës Shpend Ahmeti. Ndjekim kronikën e Liridona Gjemajlit. Sheshi Skënderbeu dhe të gjitha sheshet e kryeqytetit u mbushën nga protestues të shumt për të kërkuar shkarkimin e ministrit Jablanovic dhe mbrojtjen e Trepçës. Ndryshe nga protesta e kaluar, policia e Kosovës ishte mobilizuar në masë më të madhe për të mbajtur rendin, vendosën rrethoja para qeverisë dhe kuvendit të Kosovës.
Protesta organizuan nga lëvizja vetëvendosje për krahur nga AK-ja dhe Nisma për Kosovën, nisi e qetë. Filluan t'i bashkangjiten liderët dhe përfaqësuesit e partive opozitare. Që në fjalimin e ti të par, Dardan Molliçaj nga vetëvendosje dha ultimatum 15 minutësh, që policia t'i largoj rrethojat e vendosura tek objekti qeverisë dhe kuvendit. Kohen nga policia Kosovës në mënyrë pasore, mi largu rrethojat dhe me liju qytetarve me protestu në sheshin, sepse sheshi është joni, joni qeverisë! Sheshi është joni, joni qeverisë! Sheshi është joni, joni qeveris! Drisa deputeti vetëvendosjes Visari Meri mori fjallën, një grup protestuesish hodhen mjetet të forta në drejtim të policisë të Kosovës. Reagoj policia përdori gaz lotësjelës për të shpëndar masën. Dona, policia disa herë u tërhoq nga vendi ku po qëndronte për të shpëndar masën, por tensionimi vetëm sa rritej nga qasti në qast. Filluan që mjetet e forta të protestuesve të mos ndalen në drejtim të policisë, u lënduan protestues dhe pjestar të policisë. Shtoheshin vazhdimisht pjestarët e policisë me që situata doli nga kontrolli. Kishte arrestime, në mesin e të arrestuarve kishte edhe të mitur. Për një qast masa u largua nga sheshi Skënderbeu për të shpëndar në të gjitha sheshet e kryeqytetit. Për një kohë protestuesit hodhën gurt në drejtim të policisë, edhe policia veproi ngjashëm. Kur masat e sigurisë po shtohet vazhdimisht, veç gazit lotësjellës u përdor edhe ujë ndaj protestuesve. Protestuesit dogjen kontenier dhe tentuan të thyjnë gjamat e automjetit që po shpërndante ujin. Në këtë gjendje të tensionuar, në krye të tyre u pan lideri i vetëvendosjes Albin Kurti dhe deputeti Visari Meri. U arrestuan edhe kryetari i vështrimit Shpëndarmeti. Protesta që nisi në orën 12 zgjati deri në orët e mbrëmjes. Protesta e sot me ka lëvizur deri tek rreth rrotullimi në dalje të kryeqytetit. Deri në këtë lokacion, policia ka ndjekur protestuesit në përpjekje për shpërndarjen e tyre. Protestuesit pas orës 16 nga sheshi Zahir Pajaziti po leveznin në drejtim të qendrës tek katedralja. Policia me këtë rast hodhi gaz lotësjelës dhe plumba gome për t'i shpërndar. Protestuesit po bënin edhe barikadat të improvizuara në rrugët e kryeqytetit për t'i ndaluar policinë që po tentonte të i shpërndante. Protestuesit po hedhnin edhe koktej molotovi në drejtim të veturave të policisë. Protestuesit vazhdonin të rezistonin për balë policisë. Ata demolonin edhe shenja sinjalistike dhe vazot në skajet e rrugës për t'i hedhur mbi veturat e policisë. Kishte edhe policë të lënduar nga hedhja e gjësendeve nga protestuesit. Protesta vazhdoi e tensionuar deri në lagjen Ulbiana në drejtim të rreth rrotullimit në dalje të kryeqytetit.
Tani më nga gazetarët ton në teren njoftuemi se janë shpërndar të gjithë protestuesit dhe se më nuk ka as një protestues në kryeqytet. Në lidhje të drejt për drejt kemi kolegun ton Batir Cakolli, i cili përmes telefonit do të na njoftoj për situatën aktuale në qytet. Batir, po dëgjohemi? Po dëgjohemi pas gjitha atyre zhvillimeve që ndodhën gjatë tërë ditës dhe pas protestave dhe përplasjeve mbi 6 orë të policisë me protestuesit. Në këto çaste qytetit Prishtinës ju kthyer, mund të themi qetësia dhe çdo gjë tani funksionon normalisht. Policia që ishte deri tash te posta kryesore është kthyer te katedralja dhe po qëndron këtu rreth 30 policë, vetëm po vëzhgojnë situatën dhe nuk kanë më për çka të intervenojnë, me që të protestuesit që janë shpërndar. Dhe janë këtë qasë e marën vesh që edhe këta policë po tërhiqin nga dari që të krejen në bazë dhe u informuam se të gjitha rrugët prej këti momentin në kryqëtet jenë të hapura për kalimin automjeteve dhe komsorve. Do të të situata është e qete, por në drejtim të rrejtë të abutë të qendës që këtë linjave universitare punon vetëm një kursie rrugës, me që pjesa tjetër është përplot me kontejnere, por edhe me torina ndryshme dhe gjysende që janë hedhur mbi policinë, kurse pronarët e dyqaneve, por edhe kompanitë pastruese kanë dalur në teren dhe veç po pastrojnë gjithë ato mbetërina që kanë mbetur prej protestave, pra situata është e qetë dhe tash për tash krye qytetit i është këtyr një tërsi qetësia. Faleminderit Batir për paraqitjen dhe për informacionin që solla në studio. Ndërkaq tani transmetojmë kronikën e përgatitur nga kolegja jona Albulena Nua lidhur me fjalimet e organizatorëve të protestës para protestuesve. Nëse nuk realizohen kërkesat, protestat nuk do të ndalen, theksoi lideri i lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti gjatë protestës së organizuar nga ky subjekt opozitar, përkrahur nga dy partitë tjera opozitare, Alianca për Ardhmërinë e Kosovës dhe Nisma për Kosovën. Ne duhet ta shohim se si po zhvillohet protesta e sotme, por ajo që është i sigurt është se këto protesta nuk do të ndalen deri atëherë kur ne t'i realizojmë kërkesat tona, e ato janë shkarkimi Adhanoviqit dhe ligji për trepshin që e bën ndërmarrë Republikat. Ndërkaq deputeti nga radhët e lëvizjes vetëvendosje Recep Selimi protestën e quajti me vend, pasi që sipas tij arsyeja e mos dëgjimit të kërkesave të popullit na solli deri këtu. Do të ketë efekt shumë të madh, por gjithsesi çu duket në gjyqet e vetme. Për shkak se kryenësia e kryeministit dhe qeverisë për ta dëgjuar popullin, e bën popullin që tjetë edhe ma i këmgollur, edhe ma këmgollës, edhe ma i vendosur në ato që kërkon. Shefja grupit parlamentar të Aliancës për Ardhmërinë e Kosovës, Donika Kadaj Bujupi, tha se ka arsye për të protestuar. Dhe sot jemi takuar për tri arsye. E para, që të mbrojmë resurset tona natyrore që na i fali Zoti. E dyta, që të mbrojmë dignitetin, integritetin dhe nderin e qytetarëve tonë. Dhe e treta, që t'u themi jashtë frikacakve dhe tradhtarve, të cilët ndërmjet popullit dhe Jablanoviqit e zgjedhën këtë të dytin. Deputeti nga radhët e Nismës për Kosovën, Valdete Bajrami, fajsoj qeverin për situatën e krijuar. Ky kryeministër e shtyri shpallin e Trepçës për të biseduar në Bruxelles. Komunat sërbe të bëhen pronat pasuris komtare, pronarës të pasuris komtare në Kosovë. Hashim Hajni! Hashim Hajni! Protesta eskaloi më vonë, protestuesit sulmuan policinë me gurë dhe mjetet të tjera. Ndërkaq policia Kosovës ndërhyri me gaz lotësjellës dhe topa ujë. Rjeti i grupeve të grave të Kosovës e lë fajtore policinë e Kosovës për shpërthimin e dhunës. E drejta për të protestuar në mënyrë paqësore është e drejtë themelore e çdo qytetari në një shtet demokratik. Mirë po ajo çka i parapriu protestës përfshir arrestimet e ndryshme, ndalimet e udhëtimit të autobusëve me protestues që vinin nga qendrat e ndryshme të Kosovës, vendosja e barrikadës së policisë rreth qeverisë përbëjnë veprime jo demokratike që më së shumti i shërbyen acarimit të protestuesve ende pa nisur protesta. Këto veprime si dhe hedhja e gazit
plotësjellës në protestën që nisi si protest paqësore, provokuan eskalimin e situatës dhe gjithë dhunën që ndodhi më pas thuhet në reagimin e rjetit të grupit të grave të Kosovës. Nga Departamenti i Kulturës në studio është Blerona Zeqiri, përshëndetje Blerona. Përshëndetje Nora. U flasim fillimisht rreth promovimit të dy librave historiografik që flasim për dy masakra që janë kryer në Kosovë. Po Nora, bëhet fjalë për masakrën në Prapashticë dhe Keçekollja në 1921 dhe gjenocidi serb në Malsinë e Galabit ose Gollakut të Prishtinës 1912-1999. Autori përmes këtyre librave sjell fakte dhe emra për gjenocidin serb në Malsinë e Galabit dhe për masakrën në Prapashticës dhe Keçekollës. Të pranishmit, librat i vlerësuan si shumë të rëndësishme për dokumentimin e fakteve historike për këtë pjesë të Kosovës. Në Institutin Albanologjik në Prishtinë, shkrimtari Dan Ibrahimi ka promovuar dy vepra historiografike: gjenocidi serb në Malsinë e Galabit të Prishtinës dhe ribotimi i tretë i plotësuar i veprës masakra në Prapashticë dhe Keçekollë janar 1921, konsiderohen si vepra shumë të rëndësishme për të treguar gjenocidin që është ushtruar në këtë pjesë të Kosovës. Drejtori i Institutit Albanologjik Hysen Matoshi tha se autori ka bërë një punë të rëndësishme dhe të palodhshme. Mirë po i vetëdijshëm se pesha shkrimit është më e madhe se e diskutimit mes shokësh, Dani i hyri një punë madhore për ta nxjerrë në dritë të vërtetën e asaj kohe. Edhe të pranishmit e tjerë vlerësuan punën e autorit për të dokumentuar këto fakte të rëndësishme historike. Besoj që është një material i nevojshëm edhe për gjeneratat që vijnë, se është koha e dinamizmit e shpërlexohet shumë e tjera, po edhe këtu si telegrafisht mund ta shohin atë rrugtimin tonë që ishte i trisht dhe ishte shqetësus. Eshtë pra një tabloid i dhimbjes e tragjedisë shqiptare e përpunuar dhe shkruar në letër nga dora e mendi autorit Ibrahimi, i cili na paraqitet si një njohës i mirë i metodologjisë shkencësore e studimore. Autori këtyre dy librave, Dan Ibrahimi, thotë se në librat e tij ka paraqitur mira emra të rënëve në atë periudhë. Masakra në Prapashticë dhe Keçekollë. Shifra e përfolur e kohës është 1020 të masakruar vetëm në Prapashticë, 480 në Keçekollë, dhe dikund rreth 500 në pjesën tjetër të Gollakut edhe të Llapit. Në librin e dytë, të dhëna enciklopedike, që hyjnë edhe këto viktima, onë dikund arsytoj rreth 4000 viktima. Shkrimtari Dan Ibrahimi premtoj se dokumentimin e fakteve historike nuk do të përfundoj me kaqë. Meteorologëve për motin në Kosovë, sipas të cilëve nesër mbi vendin tonë tërë territorin do të ketë rishje bore, temperaturat do të lëvizin nga 1 deri në 4 gradë Celsius, fakt nga 0. Nesër në Prishtinë rreshje bore, temperatura maksimale 1, minimalja -1, të ejtën, motë me vranësira, -2 minimalja, 4 maksimalja, të premtën të shtunën dhe të dielën parashije të ketë rreshje shiu, temperatura maksimale gjatë tyre ditëve do të jetë 0, minimalja ndërkaq maksimalja 6. Në territorin e Shqipërisë temperaturat janë mjaft të larta deri në 12 gradë Celsius, ndërkaq në Maqedoni parashije të ketë rreshje bore, temperatura maksimale 10 gradë të arrijë atje. Ndiqni artën meteorologjike edhe për vendet e tjera të rajonit dhe të Evropës. Të mbyllim magazinën informative 21 Live News për sonte, natën e mirë dhe mirëdhëngjes.